ka nisur puna për rekonstruksionin në total të fasadave të pallateve të cilat janë përgjatë rrugës Ali Demi. Pas rekonstruksionit në total të segmentit rrugor, ka nisur tashmë puna për rehabilitimin në total të fasadave të pallateve në rrugën që të çon në drejtim të Spitalit Rajonal të Vlorës. Projekti i aplikuar tashmë në shumë zona dhe segmente të qytetit, po shtrihet edhe në rrugën Ali Demi për të ndryshuar pamjen e një prej segmenteve rrugore më të rëndësishëm të qytetit. Si lidhje e këtij projekti, parashikohen ndërhyrje në përmirësimin infrastrukturor të fasadave të jashtme. Janë disa godina banimi katërkaqe, të cilat janë vendosur për gjatë këtij segmenti rrugor, të cilat priten që brenda pak kohësh të ndryshojnë pamje. Si pjesë e këtij projekti parashikohen ndërhyrje në rehabilitimin e fasadave, por dhe izolimin e tyre për t'i dhënë më tepër rezistencë kundrejt kushteve atmosferike dhe për t'i shpëtuar këto godina banimi nga pushteti i lagështisë që i ka zotruar prej vitesh. Si lidhje e projektit pritet të ketë ndërhyrje në rehabilitim dhe të pjesëve të brendshme të godinave të banimit. Do të punohet për rehabilitimin në total të hapësirave të përbashkëta në këto hapësira banimi. Projekti do të prekë edhe sistemin e furnizimit me ujë të pishëm. Ashtu si në godinat e tjera të banimit ku ai është aplikuar, parashikohet heqja e depozitave të ujit të cilat gjenden në pjesën e taracave të këtyre pallateve, për t'i vendosur në një pjesë të posaçme në katin e parë të tyre, duke i furnizuar banorët me anë të pompave me ujë të pishëm. Pas përfundimit të rehabilitimit në total të këtyre godinave të banimit, pritet që ato t'i ushtrojnë lyres në total. Ngjyrat e zgjedhura janë jeshile dhe e bardhë, duke u sinkronizuar si projekt edhe në fazën e parë të tij. Atë të rehabilitimit të godinave të banimit për gjatë segmentit rrugor tek zona e njohur si Gjashtëkatshi i Vjetër. Projekti në fjalë është realizuar nga Bashkia e Vlorës me mbështetjen e fondit të zhvillimit dhe pritet që të vazhdojë në shumë segmente të tjera rrugore të qytetit në muajt në vijim.